Numri turistëve që zgjidhin të vizitojnë Elbasanin është gjithnjë në rritje, dhe këtë të premte turistë të shumë nga Gjermania, Franca dhe Polonia kanë vizituar bukuritë dhe monumentet të veçanta që ka Elbasani. Sikur se është bërë tashmë traditë për vlerat e jashtëzakonshme historike dhe kulturore që ajo mbart, Kalaja e Elbasanit ka qenë destinacioni i parë i turistëve, të cilët janë mahnitur nga originaliteti dhe veçantia e saj. Ne vim nga Gjermania, kjo është hera e parë që e vizitojmë Elbasanin. Kemi vetëm pak kohë këtu, por mendojmë se duket gjithçka bukur. Unë vim nga Franca, këtu ka shumë suvenire për t'u vizituar dhe për t'u parë. Është shumë bukur. Është dita e parë e udhëtimit ton. Unë vim nga Gjermania dhe më bëri shumë përshtypje Kalaja, Lulet. Është një vend shumë romantik. Sot do të jemi në Elbasan, më pas do të vizitojmë Apolonin. Njerëzit janë shumë miqësor. Na pëlqeu Elbasani. Ne vim nga Gjermania. Është një vend që na duket interesant për të vizituar. Ne arritëm dje, sot po vizitojmë Elbasanin, ndërsa nesër do të jemi në Apoloni, më pas në Golem dhe Durrës. Elbasani vazhdon të jetë një ndër qytetet më të bukura dhe një ndër destinacionet kryesore të rekomanduara nga agjensitë turistike. Qindra turistë vizitojnë qytetin Elbasanit, qytetin e lashtë të kulturës, historisë dhe artit.